Sa i përket aspektit të ushqimit, kjo është si një kuti pandore. Pse po themi kështu, është se kjo periudhë përveç që është shumë e dashur, në anën tjetër ndina bjen në të keqen e saj, ta themi kushtimisht të keqen e saj, është pesha e tepërt e fituar gjatë kësaj periudhe. Gjatë kësaj periudhe zakonisht pesha që fitohet është aq e madhe, që në këtë aspekt është negative, për arsye se kjo peshë e tepërt na shoqëron pastaj në periudhën tjetër të vitit. Edhe bëhet ajo peshë e cila është shumë vështirë që ne ta largojmë, edhe është ajo qëllimi kryesor i vitit 3, që ta largojmë peshën e fituar të vitin paraprak. Edhe kjo në një farë anë i bie që okay, kemi festuar, por me një të keqe mbrapa saj. Mirë po, natyrisht që duhet të kemi kujdes. Cilat janë disa ushqime që ndoshta ushqime tradicionale, ato ushqime të cilat neve që i konsumojnë gjatë kësaj periudhe janë kanë tendencë të jenë hiperkalorike. Pra të kenë kalori shumë a shumë. Diçka që ja vlen të cekët është se në gjatë kësaj periudhe, mesatarisht, me apo pa vedije, ne konsumojmë prapërsisht 6000 kalori. 6000 kalori është sa të themi 3 herë më shumë se sa ajo që është e rekomanduar. Pra e rekomanduar është një natë apo gjatë kësaj periudhe? Gjatë kësaj periudhe, pra mund të jetë qoftë një javë, qoftë dy javë, apo që e keqja kësaj periudhe është se është si një sinxhir. Pra një ditë bëhet një javë bëhet një muaj, edhe kështu pastaj vetëm stresohet edhe shtresa jamore, pra stresohet edhe bëhet më problem të largohet.